Gjensila Mërtezaj në lidhje të re. Këngëtarja e njohur shqiptare, Gjensila Mërtezaj, duket se ka vendosur të hap një kapitull të ri në jetën e saj personale. Burime pranë këngëtares konfirmojnë se ajo është parë në shoqërinë e një kërcimtari italian, duke nxjerrur spekulime të shumta për një romancë të re. Dysha është parë së bashku në një restorant të njohur shqiptar, ku dëshmitar okular përshkruajnë një atmosferë mjaft intime mes tyre. Sipas të pranishmëve, Gjensila dhe kërcimtari italian shfaqën një afrimitet të dukshëm, duke darkuar në një ambient privat të restorantit. Lajmi i lidhjes së re ka shkaktuar reagime të ndryshme në publik, veçanërisht duke marrë parasysh historinë e saj të mëparshme me Bebe Skallakun, tentativën e parakohshme për një rikthim me ish-bashkëshortin, si dhe spekulimet e vazhdueshme të mediave për jetën e saj private. Këngëtarja kishte tërhequr vëmendjen e mediave kohët e fundit për një rikthim të mundshëm me ish-bashkëshortin e saj Bebe Skallakun. Ky zhvillim i ri duket se i jep fund çdo spekulimi për një ribashkim të mundshëm mes ish çiftit të njohur. Situata vazhdon të jetë në zhvillim, ndërsa fansa dhe mediat presin me interes detajet të mëtejshme për këtë kapitull të ri në jetën e këngëtares së njohur. Po ju, çfarë mendimi keni mbi këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të na bëni like dhe subscribe.